Tore, do të thotë jo maksimale më nivoli, po mesatare, së të thotë. Ka qenë ndërmat ultat për gjysë mujurin e port, të shtatorit prej vitit 1971. Do thotë prej 1971, kjo e djele ishte me temperaturat më të ulta. Me mesatare, se ishte 8.75 gradë Celsius në bosë motjeve në aeroportin e Prishtinës, e në 71 kishim pas qenë dikun 8.4 gradë Celsius, kështu që prej 71-tës kanë qenë ndërmat ultat. Është shumë interesant kjo punë. A këna folim për ngrohjen globale, këna folim për një ditë ku temperaturat janë edhe më të ulta se sa në 71-tën. Ama këto janë vis... bisedohej për këtë proces. Ama këto janë vis si periudha të shkurta që mundet mu para, mundet mu përsërit, do të thotë ku mas kur. Po parashikimet e njëjta po na dalin tani edhe nëse i shohim temperaturat maksimale, prapë po na dalë si njëjtë. Po do të dielën e kemi pas 13 gradë Celsius temperaturën maksimale në aeroportin e Prishtinës, po natyrisht këto viteve të fundit kanë ndodhur me pas temperatura të ulta vizbresën gjatë periudhës shtatorit deri në 14 gradë Celsius. Mund të thonë deri në 11 gradë Celsius më shumë ulta, po natyrisht edhe dikun duket 77 nëse s'ka bëj, edhe 2 ditë me ngrica kanë qenë në fund vitit, në fund të shtatorit. 2 ditë me ngrica? Po, që të thotë kanë rënë temperaturat edhe 90 gradë Celsius. Kështu që shtatori mundet të kanë njerë me në befasu me nëj ngrisë pak ma të hershme. Nuk është e gjoha jashtë zakonshme e në Prishtinë. Po, për nuk është edhe një gjoha që e kena përjetu, si që e përjetujmë në baza avjetore, do të thotë. E, jo, ato janë pak ma trollë, natërisht. Për ndryshe, është një mbulesë shumë e mirë akulli, sidomos për këto frutat cilat janë ende në pemë në atë momentin kur mblohet krejtë, se nuk i lënë temperaturat e ulta me i dëmtu frutat. Ma dje ka dhe rasti kur përdorë në për ferma ndryshme, apo parcela, forma e spërkatjes me atomizer me uj, pikërisht për arsye bimët, apo lullet në këtë rast, me e kriju shtresën e okullt, e cila nëse nuk gabëj, më nëshme më korektu, nuk e ka temperaturën më të ullë që minus 0.5. Po, zakonisht, edhe ato e këmë po spesh do në disa punëtëri për bujtësie, për mendit ajo mundësis. Zakonisht, në pranverat e hershme, kur ndoshtan kur në rast të mundën me si lullet pak ma heret, mandej vim për ju dha pak me ngrica. Po, për ndryshe, nëse i referuemi qyteteve të Kosovës, tash me që kemi ko me bo dhe këtë pytje, po e bëjë dhe këta. Nëse e shojmë qytetet e Kosovës, flitet se qyteti më ingrat në Kosovë është Prizreni. Prizreni, zakonisht, po, Prizreni. Mirë po, në qoftë se i shojmë para shikimet sinoptike, të cilat na vinë nga web faqet në ndryshme, aty në delë Gjakova. Ta është ku është problemi këta? Është Prizrenja Gjakova pjesa ma e ngratë? Jo, zakonisht ta është ma shumë shënime ka Prizreni, po në atë aspektin e modelëve që i shuim na në për telefona, është problemi që Prizreni është pak rëz visë malure, edhe aty zakonisht ato modelet nuk jam fërë detoje,